تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أجيت لفدي أتكون رتم الله أتى لفدرهم ذي شبريهم لفدي بريتيكر هم ديم ذا بريتيكر هم فاليا كركو إمبرويتيا تك الله هم غاكيشيا فيت السون ذن قد كشيا تفي براوتونا كا أدزان الله سكاكو شدفيون ذا كا دفيون الله سكاكو شدفيون. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti, salavatet dhe selamet e shumëta të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Matej, o Zoti ynë ti i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dimë asgjë posa asaj që ne ke mësuar ti, në të vërtetë ti je i gjithdituri i urtë. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë, na përmirëso gjendjen tonë në tërësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. Vazdojmë me librin Diturit e Kuranit të autorit Shejhut Eminent Imam Abdulrahman ibn Nasir al-Si'di. Allahu e mëshiroft dhe falta të dhe të gjithë dietarët tan. Allahu na falt ne prindrit tanë dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanët, besimtarët dhe besimtarët, të gjallët dhe të vdekurit. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, was salatu was salamu ala abdillahi wa rasulihi, nabijina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, o Allah, na falne shehun ton dhe të gjithë muslimanët, mëtej, djetari kolosal, Shej Abdulrahman ibn Nasir, e Si'di, Allahu e mëshiroft, në librin e ti diturit e Kuranit ka thënë: Allahu ka nxitur për pranim dhe afirmim të paqes nëse për këtë japin shenja armiqt. Paqja bëhet duke i mbështetur Allahut dhe duke qenë syqel ndaj armikut. Nëse nuk duan paqe, atëherë ehlul kitab luftohen deri sa ta japin gjizjen duke qenë të nështruar dhe të përullur. Për robërit e luftës, pushtetari ka zgjidhje të vendosë njërin prej këtyre gjykimeve, t'i liroj si dhurat prej muslimanve, t'i liroj në këmbim të pasuris ose robërve musliman të zën nga ana e tyre, t'i vras ose t'i shëndëroj në sklever. Këtu tani ka disa çështje të tjera që lidhen me luftën dhe me udhëheqjen e shtetit përgjithësi, pasi tema, si që thamë, ka thënë autori rahimahullah, normat e gjihadit dhe çka të bëjmë të. Do më thënë, ajo që lidhet me luftën dhe udhëheqjen e shtetit, ose, më thënë, ndryshe si regulon shëriati, politikën e brendshme dhe politikën e jashtme të shtetit. Pa tjetër se kjo është vetëm një, do më thënë, një shpjegim i shkurt, edhe një udhëzim, si që kemi thonë shumë herë, për kuptimin e ajeteve që flasin në këto tema. Çështja e radhë, folëm se lufta, pra ka dy lloje në Islam, lufta e thirrjes, lufta e diturisë, që i ka përmendur këtu autori, ka përmendur dy lloje, dhe i përmendëm katër llojet ose katër kategoritë që i ka shpjeguar Imam Ibnul Qayyim, rahimahullah, dhe ato duhet secili musliman t'i mësoj mirë dhe t'i mbaj mend dhe t'i praktikoj ashtu si janë të shpjeguara, pasi Imam Ibn al-Qayyim ka përmbledhur atë dituri që mund ta gjesh nga libri i Allahut dhe suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sidomos edhe në këtë çështje, pasi në këtë kohë kjo temë është shumë temë aktuale nga dy anë të njerëzve, nga ata që janë armiqë të jashtëm të islamit, që duan të japin imazh të keq islamit, dhe ata që janë armiqë të brendshëm, dhe këta janë armiqë të brendshëm me dituri ose pa dituri. Do më thënë, disa prej tyre janë me vetdije, dhe disa prej tyre janë të mashtruar,
të cilët e dëmtojnë përsëri imazhin e Islamit si grupi i parë, duke e paraqitur temën e xhihadit jo ashtu siç është në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, du më thënë, këto çështje në shëriat, në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë sqaruar dhe janë rregulluar në tërsi. Do të thënë secila çështje për udhëheqjen e shtetit, edhe udhëheqjen e luftës dhe ushtrisë kështu me radhë, do të thënë ato janë të sqaruara. Pra shëriati është një sistem juridik, do të thënë që ka të bëjë edhe me lidhjen mes robit dhe Zotit subhanahu wa taala, sistem, do të thënë i ligjeve dhe normave në aspektin e lidhjes mes njeriu dhe krijuesit të tij subhanahu wa taala. Edhe aty ka disa kategoritë xhihadit, siç e ka sqaruar Imam Ibn al-Qayyim. Dhe gjithashtu çështjet që kanë të bëjnë në rregullimin e raporteve mes njerëzve, qofshin ata, do të thonë raporte familjare ose të tjera me fëmijë e kështu me radhë, edhe raportet e rregullimit të shtetit, edhe politikës brendshme dhe politikës jashtme të shtetit, edhe ekonomisë, tash inshallah nëse kemi kohë dhe mundësi do të flasim edhe për rregullat e shitblerjes dhe ekonomisë. Dhe në secilën çështje, do të thonë çdo gjë është e rregulluar në këtë fe madhështore që ne ka dhuruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe një prej këtyre çështjeve, si që shohim, është edhe çështja e bërjes paqes me mosbesimtarët. Pra nuk është e vërtet se Islami do vetëm luftë, edhe të reguam se lufta është për hapjen e rrugës së thirjes së njerëzve në shpëtim. Dhe në kur del pengesa, gjihadi më i madhë, pra gjihadi më i madhë dhe më i rëndësishëm, është thirrja e njerëzve në fenë e Allahut. Si e ka përmend këtu Imam Abdulrahman As-Si'di, rahimahullah, kjo është gjihadi më i madh dhe kështu e ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ka thënë wajahidhum bihi jihadan kabira, do të thonë luftoj me Kur'an. Me të, me Kur'anin, do të thonë, luftoj me luftën më të madhe, më madhështore. Patjetër se qëllimi i Islamit ose qëllimi i ardhjes kësaj shpallje është udhëzimi i njerëzve në rrugën e drejtë dhe në nxjerrjen e njerëzve nga errësirat e feve të ndryshme në dritën e Islamit dhe nxjerrjen e njerëzve nga adhurimi i robërve në adhurimin e Zotit të robërve ose nga adhurimi i krijesave në adhurimin e krijuesit subhanahu wa taala. Ky është qëllimi i Islamit. Edhe për këtë janë këto ligje dhe e përmendëm në takimin e kaluam se gjihadi është ilaç, dhe më thënë, i fundit kër nuk ka zgjidhje tjetër. Pra kër ka pengesa, që dikush bëhet penges që kjo mirësi të arri njerëzve, atëherë largohet me luft. Dhe më thënë, largohet ajo penges dhe vazhdon, dhe vazhdon thirja për në fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Mirë po, në qofë se këta që ishin penges, ose këta që ishin armiq, dhe më thënë, këta që janë pengesa, ose dun të shkatrojnë islamin, e luftojnë që ta çrënjosin mos ketë islam, ose janë penges dhe pengojnë arritje në islamit dheri të njerëzit. Më thënë, këto dy loje. Në qofë se këta kërkojnë pache, ose japin shenja për pache, më thënë, muslimant janë të udhëzuar që të nëzitojnë për pranimin e paches. Edhe kjo është argument se islami nuk ka qëllim luftën. Nuk është lufta qëllim në veti. Më thënë, lufta është mjet për ta arritur këtë qëllimin e lartë, që është udhëzimi i njerëzve, edhe që mos mbetet shirk në tokë, mos adhurohet askush përveç Zotit të botës, mos adhurohet askush në tokë përveç krijuesit, Zotit dhe zotruesit të krijesave. Dhe Allahu i lartësuar na ka nxitur që ta pranojmë dhe nxitojmë për pranimin e paqes, nëse armiqt japin shenja për paqe. Do të thonë, si ka thënë Allahu, "Wa in janahu lis-salmi fajnah laha." Do të thonë, nëse ata anojnë ka paqja, do të thonë nëse shihen shenja se e duan paqen, atëherë pranoj atë dhe nxito drejt saj. "Wa tawakkal 'ala Allah." Dhe mbështetju Allahut, "Innahu huwas-sami'ul 'alim." Se Allahu është
ai që she dhe dëgjon gjithçka ose ai që dëgjon gjithçka dhe që është i gjithditur. Gjithë dëgjuesi, gjithë i gjithdituri subhanahu wa taala. Do të thonë me mbështetjen Allahun. Pra pranohet paqja dhe ose armpushimi, ndonjëherë armpushim, ndonjëherë paqe me mosbesimtarët. Me mbështetjen Allahun, edhe me duke qenë syçel. Do të thonë pra kjo ky kusht që është përmendur në këtë ajet, wa tawakkal ala Allah, mbështetju Allahut, do të thonë se duhet me marr shkaqe edhe me pas kujdes. Pasi armiku edhe kur kërkon paqen ka mundësi që të ketë synime të këqija edhe plane, planifikime ose komplote dhe kurthe. Prandaj musliman duhet të jenë syçel ndaj armikut dhe të mbështetur te Allahu subhanahu wa ta'ala. Si, dhe për këtë përmendëm ajetet edhe më herët, dhe autori ka përmendur, ku ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, ja e juha alladhina amanu, khudhu hidhrakum, a ju që keni besuar, dhe më thënë, bëhuni syqel, bëhuni të kujdeshëm në lidhje me armikun, mështë bëhemi gafile dhe të pa kujdeshëm. Pra, edhe në rastet paqes, kemi obligim që të nxitojmë për paqe, ta kërkojmë, domethënë ose ta konfirmojmë dhe ta afirmojmë paqen, domethënë ta përkrajmë paqen, por me kujdes dhe syçelje, edhe domethënë zgjuarsi. Por nëse dikush nuk nëse dikush prej armiqve nuk do paqe. Kjo edhe në gjendjet luftës, domethënë nëse kërkojnë paqe pranohet. Por edhe para luftës, ajo që oferta e parë që e bëjnë muslimanët ose shteti i muslimanëve është që të ofrojnë paqe, edhe të ofrojnë marrëveshje ose domethënë u ofrohet atyre që të hynë në islam dhe nëse nuk pranojnë islamin, atëherë ta paguajnë xhizjen. Domethënë ky shtet ose ky popull që ka qenë popull armiqësor ndaj muslimanëve, u kërkohet që të nënshtrohen, të jenë në paqe me muslimant dhe të paguen këtë tatimin e paqes, me thonë, gjizjen. Dhe nëse nuk e pranojnë asë këta, duen vetëm luft, atëherë luftohen. Edhe luftohen prapë deri sa të nënshtrohen, ose, du më thonë, deri sa të nënshtrohen dhe të ajapin gjizjen, të nënshtruar dhe të përullur. Pra thëtë këtu autori, rahimahullah, nëse nuk duan paqe, po, nëse nuk duan paqe, atëherë ehlul kitab luftohen deri sa ta japin xhizjen, duke qenë të nënshtruar dhe të përulur. Si ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, do të thonë këtë kuptim e nxjerr nga ky ajet, ku ka thënë Allahu i lartësuar, qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna din al haqq. Do thonë luftoni ata të cilët nuk besojnë në Allahun dhe në ditën e gjykimit, që nuk besojnë në Allahun dhe në ditën e gjykimit, dhe nuk e bajnë haram atë që e ka bërë haram Allahu dhe i dërguar i tij, dhe nuk e adhurojnë, do të thënë Allahun me fenë e drejtë. Nuk e adhurojnë Allahun me adhurimin e drejtë dhe me fenë e drejtë. Min alladhina utul kitab, pra atyre të cilëve u është dhënë libri, prej ehlul kitabit, hatta ju'tu al-jizyata 'an yadin wa hum saghirun, do të thënë derisa ta japin xhizjen në dorë, duke qenë të përulur dhe të nënshtruar. Pastaj, do të thënë gjatë luftës, patjetër se ka edhe robër të luftës. Do të thënë ka lufta, do të thënë këto i ka, dikush vritet, dikush plagoset, edhe prej muslimanëve edhe prej armiqve të muslimanëve. Edhe dikush zihet rob. Dhe robrit e luftës gjithashtu i ka sqaruar rregullat dhe ligjet Allahu subhanahu wa taala. Do të thonë me mira vjet para asaj që sot flitet, do të thonë për të drejtat e robërve të luftës edhe për rregullat e luftës, do të thonë që i kanë nxjerr në kohët e vonshme, të cilat shihet qartë se janë të marra nga Islami. Do të thonë ata e luftojnë islamin edhe i bindin muslimanët se islami është e gërsi,
dhe nuk ka të drejtat njerëzore, të drejtat grave, kështu me radhë. Kurse, dhe për këtë shkak i pengojnë muslimanë që ta mësojnë dhe studiojnë islamin. Kurse ata studiojnë dhe e dinë se ajo është më e mira, dhe atë zbatojnë. Dhe në shumë edhe në ligjet e shtetit, që i thënë ligje pozitive, më thënë ligjet e vendosura nga njerëzit, në shumë prej tyre, ose në bazat e tyre, i kopjojnë ligjet e islamit. Edhe në shumë regullat edhe të politikës, edhe çështje që kanë bënë me urtësinë, mençurinë, moralin, e kështu me radhë, i marrin nga islami. Edhe këtë e them, du më thënë e kam thënë djetarë, po me të vërtet e kam vërejtur edhe vetë, ka disa citate të njerëzve që ata i bëjnë të mdhenjë, filani ose shën filani e kështu me radhë, që janë dëvonshëm, të cilët, du më thënë, citojnë, e kam fjallën konkretisht, kam patë kjo landa e etikës që mësojnë shkollë, me që i kam pasë fëmijët, du më thënë shkollë, që i detyrojnë fëmijët mësojnë citate nga filani, nga nën Tereza, du më thënë, ku të regohet etika dhe morali, të cilat janë tekstualisht hadithe. Dhe më thënë hadithet për nga mirit sallallahu alaihi wasallam. Ja usërvojnë muslimanëve si citate të mëzbesimtarve, ose të krisht, ose të priftërinjve, ose atyne. Dhe më thënë citate nga për nga mirit sallallahu alaihi wasallam, nga hadithet. Mirë po edhe në shumë raste vëren citate nga fjalët e Ibn Tejmijes dhe Ibn Kajimit, që i marrin, dhe më thënë për të aservuar njerëzimit në përgjithësi si përparim, të më thënë edhe arritje e madhe e tyre, kurse në të njëtën kohë i sulmojnë muslimanë dhe i nënçmojnë. Dhe, të më thënë, kjo pa tjetër se është me caktimin e Allahut, pasi muslimanët janë largu nga mësimi i fesë të tyre, edhe nuk e njohen asë librin e Allahut, asë sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Mos flasim për të njohur fjalët e dietarëve të umetit, fjalët e Ibn Tejmijes, edhe të Ibn Kajimit, me të vërtet me fjalët e tyre dhe sqarimet e tyre, edhe për çështjet të politikës edhe luftës dhe paqes, me të vërtet, ai që ka studiu librat e Ibn Tejmijes dhe Ibn Kajimit, e gjen, do thëtë se regullat që i zbatojnë janë kopje, do më thënë, si i thonë kopje, edhe pest, të nga Ibn Tejmija dhe Ibn Kajimi. Edhe kuptohet se ata janë, Ibn Tejmija dhe Ibn Kajimi janë më të hershëm, edhe nëse pretendojnë se nuk është ashtu, edhe shohim studiues të tyre, që thonë se i studiojnë librat i Ibn Tejmijes ose librat i Ibn Kajimit. E kështu me radhë, më thënë, me të vërtet që është tema edhe për regullat e robërve të luftës, po ashtu ka thëtë që i ka caktu islami. Edhe këto konventat ndërkombëtare, do të thënë ligjet e kështu me radhë për etikën e luftës, me të vërtet, në shumë, nuk janë gjitha, nuk them se, do të thënë, çdo gjë që kanë ata është në islam e pranuar, ose e mirë, por bazat është e qartë edhe shumë prej rregullave që i kanë kopju nga islami. Mirë, do të thënë, këtu flet autori, për që ti kuptojmë ajetet ku flasin për robrit e luftës, dhe tham, nëse nuk ka paqe, atëherë luftohen, derisa të japin xhizjen. Dhe kurse për robrit e luftës, pushtetari ka zgjidhje të vendos njërin prej këtyre gjykimeve. Ose mund t'i liroj, do të thënë, pa asnjë kompenzim. Do të thënë, i liron robrit e mosbesimtar që janë zënë luftë, vetëm i liron, do të thënë, si dhurat nga ana e muslimanëve. Pra, këtu përmenën vetëm këto aspekte, për ndryshe zgjerimin, regullat e sjelljes ndaj robërve të luftës, janë tema tjera dhe gjëra, por këtu e ka për qëllim vetëm përmendjen e këtyre çështjeve, se si është përfundimi i robërve të luftës, ose ka mundësi të vendose pushtetari që t'i liroj, ose i liron këmbim të pasurisë ose të robërve musliman. Dhe më thënë ose i liron këta robë që janë zënë gjatë luftës për një kompenzim nga ana e tyre me pasuri,
ose këmbim me robërit musliman të luftës që i kanë zënë mosbesimtarët. Ose gjithashtu ka drejt vendos sipas rrethanave të luftës, do të thonë që ata të vriten. Edhe ky është një lloj i dënimit, do të thonë dënim me vdekje. Varet nga me thonë intensiteti i luftës ose forma e kurtheve dhe mënyra e sulmit, do të thonë nuk është secila luftë njësoj. Do të thonë te do një luftë ka mundësi që ata ushtarët që janë zënë rob vetëm lirohen. Në një luftë u kërkohet të paguajnë diçka ose në ndonjë luftë i bëhen negociata, do të thonë me palën tjetër që të këmbehen robrit, ose, si që thamë, dhe më thonë, ka mundësi që është gjendja luftës e atil që këta që kanë marrë pjesë në luftë duhet dënohë, dhe më thonë, të vriten. Edhe kjo është qështje që i kthehet pushtetarit. Ose, tjetra është, dhe më thonë, që ata të bëhen sklever, edhe logaritën si pasuri e muslimanve, dhe ndahet, si do flasim të njësi, ndahet pasuria që merret në luftë. Mirë po, gjitha këto janë kur muslimanët janë të fuqishëm dhe është në poshtur krejtësisht kufri. Në këtë rast, merren robër në luftë, të më thënë, ose robërit bëhen sklever. Dhe kur musliman e kanë, më thënë, e kanë pastru tokën ose i kanë shtypur gjurmët e kufrit. Jo kur është kufri fuqishëm, nuk merren robër prej tyre. Se ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, ma kane li nebijin en jekune lehu esra hatta juthkhine fil ard. Dhe më thënë, asë një pengamer nuk ka drejt që të marë robër të luftës, derisa të bëhet, ose më thënë, të ngadhnjej fitorja ti në tokë. Dhe më thënë, kur të fitojnë fuqishëm musliman, edhe marrin pushtet, që me një fjalë, dhe më thënë, fitore të atilë që nuk merë guxim armiku edhe njëherë të apërsërit e sulmin, për shembull, atëherë ka mundësi që të merën robër prej tyre, edhe të jetojnë mesin e muslimanve, kurse gjithashtu për robërit dhe sklevrit kemi folë në mësime tjera dhe në temat tjera, dhe më thënë, atëherë, kur janë muslimanët shumë më të fuqishëm, atëherë mund të kenë robër prej mosbesimtarve. Edhe gjithashtu në tjetër ajet ka thënë Allahu hatta idha athkhantumuhum fashuddu alwathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. Do të thonë kur ti fitoni plotësisht ose kur ti mposhtni krejtësisht ata, atëherë lidhini, do të thonë pra është për qëllim merrni robër prej tyre dhe pas kësaj imma mannan ose i lironi si dhurat, ose fida, dhe më thënë, shpagim. Edhe shpagimi, si që thamë, ose është që ata paguen pasuri për lirimin e tyre, ose shkëmbehen me robër prej muslimanve që janë zënë të armiku. Po, pastaj? Pasurit e liqme të shtetit janë tre grupe. Pasuria e zekatit, e cila ndahet në 8 drejtime, si që shërua më lartë. Pasuria e prej së luftës, nga e cila 4 të 5 të ndahen pjesmarësve në luft, duke ndarë në hisët të barabarta si pas numrit të pjesmarësve, dhe këto hisë ndahen si në vijim. 3 hisë kalorësit me kal arab, 2 hisë kalorësit me kal hibrid, dhe 1 hisë këmsorit. 1 e 5 të embetur ndahet atyre që i ka përmendur Allahu në ajetin, wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil. Tadini se çfarë do të fitoni si plaçk lufte, një e pesta i takon Allahut, të dërguarit dhe farefisit të tij, jetimëve, të varfërve dhe udhëtarit që ka ngelur në rrugë. Pasuria e marrë prej mosbesimtarëve pa luftë, siç janë gjizja, takimi i tokës bujqësore, tatimi i tokës bujqësore, një e pesta e fitimit, pasurit pa pronar dhe pasurit që i kanë fituar muslimanët si plaçk lufte, por pa bër luft dhe solm.
Kjo pasuri shpenzohet në të gjitha interesat e tjera publike, duke filluar nga më e rëndësishmja dhe më radhë. Normat e gjihadit dhe aspektet e tjera që lidhen me të janë të shumta dhe janë të sqaruara në Kur'an dhe në Sunet. Allahu e di më së miri. Në lidhje me luftën, ka dhe një çështje me pasuritë që e merren, se patjetër, do të thënë, kur çlirohet një vend, aty ka edhe tokë, do të thënë edhe pasuritë patundshme, edhe pasuritë tundshme. Pasi janë larguar mosbesimtarët, edhe mbetet ajo pasuritë e muslimanëve, dhe ndarja e kësaj pasurie gjithashtu është e rregulluar me shariat. Dhe pastaj në ndërlidhje me këta, përmend gjitha pasuritë e shtetit, që janë ose ato, si thonë, pasuritë publike, ose të ardhurat publike në shtetin e muslimanëve. Ato që janë të ligjshme, ka thonë janë këto tri. Në thënë një, zekati, të cilin e japin muslimanët, nuk japin mosbesimtarët. Pra, zekati, edhe rregullat e zekatit u fol, do të thënë, në temat e adhurimeve, edhe u tregua se si jepet zekati për secilin lloj të pasurisë, edhe ku ndahet. Pasi këtu është për qëllim ndarja këtyre pasurive publike, pasurive të shtetit, se si ndahen te qytetarët. Nuk i jepen vetëm politikanëve, do të thënë, jepet në shariat ka, do të thënë, të caktuara në detaje, kujt i jepen ato pasuritë e shtetit. Pasuria e zekatit, do të thënë, ka këto 8 vende ose 8 drejtime ku jepet, që i folëm në ajetin ku ka thënë Allahu subhanahu wa taala, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi rriqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. Do të thënë, sadaqat, pra gjitha format e zekatit janë për fukarat, për miskinat, për ata që punojnë në temën e zekatit, për zbutjen e zemrave, në lirimin e robërve, për të thelluarit në borxhe, për në rrugën e Allahut dhe për udhëtarët që kanë mbetur në rrugë. Do të thënë, këto janë temat e zekatit. Pastaj lloji i dytë i pasurive të shtetit që duhet të ndahen. Do thënë që duhet të ndahen në vendet caktuara, si që janë caktu me shëriat. Loj dytë është, dhe më thënë, pasuria e presë e luftës. Si që thamë kjo, dhe më thënë, pasi largohen mosbesimtarët, ose pasi qlirohet një vend, dhe më thënë, pasurit që gjenden aty, janë pasurit të muslimanëve. Dhe kjo pasurit quhet arabisht ghanime. Ghanimetun, dhe më thënë, pra prej e luftës, ose fitim i luftës, dhe kjo ndahet në 5 pjesë. 4 pjesë u jepen pjesëmarrësve në luftë, kurse 1/5 i jepet, do thot, pasurive publike, dhe i jepet shtetit, i kthehet shtetit, pra 20%, kurse këto 80% janë për ata pjesëmarrësit në luftë, dhe kjo pjesë që u ndahet pjesëmarrësve në luftë, është ndarë, do të thënë, si pas numrit pjesëmarrësve, se cili e ka hisën e vetë. Mirë po, si që është përmendur në hadith, do të thënë, për kalorësin ka ndryshe, për këmsorin ndryshe. Do të thotë, pra undahet një pjesëmarrësve në luftë ushtarëve, si pas kontributit që e kanë dhënë për luftën, ose për ushtrinë e muslimanëve, dhe si pas fuqisë së dëmit që ja shkaktojnë armikut. Më thënë, prapë, thëtë dobija, aje që ka bëtë dobi matë madhe në këtë luftë, ka hise matë madhe. Edhe ka thënë, pra autori Rahimahullah, për argument, më thënë, për këtë 1/5, e ka pru ajetin, që është i qartë, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, fa inna lillahi khumusahu walir rasuli, më thënë, dijeni se atë që keni fituar prej luftës, çka do qoftë prej pasurisë që është fituar në luftë, 1/5 i takon Allahut dhe të dërguarit të ti. Më thënë, jepet, është për hirtë Allahut dhe të dërguarit e ti, dhe kjo që është për Allahut dhe të dërguarit e ti, kjo 1/5, ndahet, lidhil kurba, më thënë, ka aty hise familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
pasardhësit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasi atyre nuk u jepet zakat. Do thënë u jepet nga kjo pasuri. Wal yatama, edhe u jepet jetimave. Do thënë nga kjo pasuri një shfrytëzohet një pjesë, do thënë këto, si e thon, këto nocionet ekonomisë tani nuk më vim me njëherë në mend. Pra një hisë për kësaj është për jetimat dhe një për të varfrit, wal mesakin, dhe një që është për udhëtarët, nëse mbetet dikush në rrugë. Kjo është një pesta, kurse këto katër të pestat, ka thonë këtu autori, se jepen kalorësit me kal arab tre hisë, dëmë thonë. Pra, kur mblidhet numri i gjithë ushtarëve, ai që ka qenë me kal arab, logaritet si 3. Ai që ka qenë me kal hibrid, si 2. Ai që ka qenë kam, 1. Do më thënë, pastaj pjestohet me sumën e gjithë atyre. Kështu ka thënë autori Rahimullah, dhe kështu është mendimi i një pjesë të dietarëve të fikut. Dhe kanë përmendur një hadith për këta, mirë po atë hadith disa dietarë kanë bërë të dobët. Kurse hadithi që është në dy sahihet, është se pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka caktuar për kalin dy hise dhe për ushtarin një hise. Do të thonë secili ushtar ka një hise dhe secili kal ka dy hise. Do të thonë ai kalorsi, pra ka sa? Tri hise. Secili kalorës ka tri hise, dhe secili këmësor ka një hise. Do thotë kjo në kohën kur ka qenë, pra këta kanë qenë mjetet e luftës, sepse kalorësi ka qenë shumë më efikas, edhe që më shumë dami ka bën armikut, dhe në kurse këmësori më pak. Edhe në kohën tonë, si e sqarojnë dietarë, dhe më thonë, si ndahen ato si pas punëve ose sektoreve të luftës, ose, dhe më thonë, qëllimi është që ta kuptojmë se cili si pas meritës së ti. Dhe më thonë, këtu që janë përmendur në hadith, kali ka dy hise prej ghanimes, kurse personi, njeriu, ka një hise. Dhe më thonë, që dhe thotë, kalorësi ka tri, kurse këmësori një. Dhe nuk, kjo dalimi mes racës kuajve, është përmendur një hadith që një pjesë e djetarve bëjnë të dobet në të hadith, në të ndalimi mes racave të kuajve. Dhe kuptohet se e sakt është që kali arab është më i shpejt edhe më i letë për manovrim, edhe prandaj damin e banë më shumë të armiku, kurse këto kuaj tjerë që quen hibrid, të më thëmë. Pra kali pastër është kali arab, kurse kuaj tjerë quen kuaj hibrid. Në thënë që janë përzirë, ose në këtu, dhe më thënë, regullat e fikhut, hibrid quhet ajë që e ka, dhe me kali që e ka babën kali arab. Në thëtë, kurse nana është prej kuajve të racave të tjera. Kjo, dhe thëtë, është ndarja e kësaj pasurie që quhet ghanime. Dhe më thënë, pasuria e armikut që merret me luftë. Pra këtu, kjo quhet ghanime. Kurse pasuria që merret prej mosbesimtarve pa luftë, edhe ato janë në këto forma, për shembull xhizje ose tatimi i tokës bujqësore, do të thonë nëse u lihet atyre toka, edhe që ta punojnë, mirë po prej saj t'japin tatim sipas marrveshjes, siç ka bërë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem marrveshje me banorët e Khajberit, pasi kanë mbaru lufta, do të thonë ka qenë marrveshja që ata ta punojnë tokën dhe të japin gjysmën, ose si ka qenë, më thënë të japin muslimanëve, kjo pasuri, dhe më thënë, ose gjizja, ose, ka thënë, një pesta e fitimit, gjithashtu fitimin që e bëjnë mosbesimtarët, pra, ose të huajt në vendin e muslimanëve, të thëtë 20% është tatim për shtetin, pasurit pa pronar, gjithashtu, edhe pasurit që i kanë fituar muslimanët si plaçk lufte, por pa bërë luftë dhe sulm. Kjo e fundi quhet fej. Do më thanë,
nëse niset ushtria e muslimanëve dhe kur mrin te vendi, do thonë ata mosbesimtarët kanë hik të gjithë prej vendit të tyre. Atëherë kjo pasuri që është fituar është pasuri prej luftës, por pa luftë, pa betejë. Kësaj thuhet fej. Të gjitha këto janë të sqaruara. Një te ajeti që lexuam më herët, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Shikoni tekstin, se është, domethënë, atë që keni fituar prej ghanimes, atëherë Allahut i takon dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam një pesta, që është për të afërmit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për jetimat, për të varfrit dhe për udhëtarët e mbetur në rrugë. Kurse në ajetin tjetër ka thënë Allahu: "Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al-qura falillahi walir-rasul walidhil qurba walyatama walmasakin wabnis-sabil." Do të thonë prap atë që ja ka dhënë Allahu të dërguarit të tij prej banorëve të vendeve. Do të thonë kjo efa, do të thonë që e kanë fituar si fej. Dhe ajo pasuri kujt i takon? Allahut dhe të dërguarit, të afërmve, të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, jetimave, të varfërve dhe udhëtarve. Do të thonë këta jetë është përmendur se kjo pasuri që fitohet pa luftë, e gjitha është për ndarje të këtill. Kurse ajo që është fituar me luftë, një e pesta është për këtë ndarje. Do të thonë siç janë përmendur këta grupe që u jepet nga një e pesta e ghanimes, e njëjta është përmendur për fej, se e gjitha u jepet këtyre grupeve. A është e qartë? Do të thonë ata grupe të cilve u jepet një e pesta e ghanimes, ata janë të njëjtit që u takon e gjithë kjo që merret me fej, do të thonë që merret pa luftë. Se ka thënë Allahu: "Fama awjaftum alayhim min khaylin wala rikab." Do të thonë ju ato për ato nuk u munduat as me kuaj, me kalorësi, as me këmsori. Do të thonë nuk keni bër luftë për ato. Dhe Allahu i ja ka dhuruar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto ajete janë lidhje me luftën me ka e di dikush. Jo. Benu Kurejda, pra kur kanë shku muslimant, ata pas rëthimit, dhe më thënë janë dërzuar, pa betej, pa luftim dhe pa vrasje, edhe pa mund, dhe më thënë, të luftës, kësa i thuet fej. Dhe këto, dhe më thënë, e gjithë pasuria që meret aty, ndahet, nuk u jepet pjesëmarrësve në luftë, sepse s'ka pasur luftë. Dhe ka thënë Sufjan Theuri, do më thënë, ghanime është ajo të cilën e kanë marë muslimanët pas mundit të luftës me beteje dhe kështë më radhë aty, është një e pesta që i jepet shtetit, kurse 4 pestat undahen atyre që kanë marë pjesë në luftë. Kurse fej i është ajo për të cilën janë marë vesh. Do më thënë, ose me marë veshë, ose si që fashë kanë hikur para luftë. Janë marë vesh për paqë, pa luft, atëherë aty nuk ka një të pestën, e 4 të pestat, nuk ndahet në atë mënyrë, po e gjitha, e plota, i jepet atyre që i ka përmendur Allahu në këto ajete që i thamë. Kjo është, si së thamë, një aspekt, mirë, në vazhdim thotë autori Rahimullah, normat e gjihadit dhe aspektet e tjera që lidhen me të, janë të shumta, dhe janë të sqaruara në Kur'an dhe në Sunet, edhe ato i mësojmë, inshallah, në librat e fikut, në të cilat mësojmë, me lejen e Allahut. Tash, çështja tjetër, ose tema tjetër, nga këto temat, e përfitimit nga ajetet e Kuranit, janë normat e shitvlerjes dhe transakcioneve. Dhe për këtë temë, momentalisht, jemi duke folur të libri Umdatul Ahkam, është ashtu. Edhe kjo është në lidhje me pasurinë, lidhje me raportet mes njerëzve në pasuri dhe në tregti. Do të lexojmë inshallah pak sa të na mundsoj Allahu subhanahu wa taala. Normat e shitblerjes dhe transakcioneve. Allahu i lartësuar thot: "Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil 'uqud." O ju që keni besuar, plotësoni detyrimet.
وأحل الله البيع وحرم الربا. Porse Allahu e ka lejuar tregtin, kurse kamatarin e ka ndaluar. Ja e juha ledhina amanu, la të kulu amwalekum bejnekum bil batili illa an të kune tijaraten an të radim minkum. O ju që keni besuar, mos e përvetsoni pasurinë njëri tjetrit në mënyrë të palejueshme, përveç rastit kur ajo është tregti me pëlqim të dyanshëm. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Është ai që për ju ka krijuar çdo gjë që ka në tokë. Ya ayyuha alladhina amanu la ta'kulu ar-riba idha'afan mudha'afa. O ju që keni besuar, mos pranoni kamat të shumëfisht mbi kamat. Ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lemun. Fa idha kudjeti s-salatu fan të shiru fil ardi wa bëtëgu min fadlillah. O ju që keni besuar, kur të thyrëni për të falër namazin e gjumas në ditën e premte, nxitoni për të përmendur Allahun dhe lërëni tregtin. Kjo që ta dini është më mirë për ju. E kur të përfundoj namazi, atëherë shpërndahoni në për tokë dhe kërkoni nga mirësitë Allahut. Rijalun la tulhihim tijaratun wa la bay'un an dhikrillah. Njerëz të cilët shilbjerja nuk i pengon për të përmendur Allahun. Ja ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dhikrillah. O ju që keni besuar, mos lejoni që pasuria dhe fëmijët tuaj t'ju largojnë nga përmendja e Allahut. Ja ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuh. O ju që keni besuar, me të vërtet pijet alkoolike, bigjozi, idhujt dhe shigjetat e fallit janë vepra të ndyta nga punët e djallit, prandaj largohuni nga këto. Ja ayyuhal ladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamma faktubuh. O ju që keni besuar, shkruajeni huan që ja jepni njëri tjetrit për një afat të caktuar, deri në fund të ajetit. Anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Jepni pa u kursyer nga të mirat që keni fituar. Po këto janë disa ajete nga libri i Allahut subhanahu wa taala, ku mësojmë për rregullat e shitblerjes ose tregtisë dhe transaksioneve. Më thënë ajo që quhet në gjuhën tonë transakcione. Më thënë çdo marrëdhënie pasurie mes dy ose më shumë njerëzve. Do thëtë është me të gjitha format, tani do t'i sqarojmë. Më thënë këta janë disa ajete që ne japin disa norma për kuptimin e këtyre transakcioneve. Dhe disa për këtyre normave i sqaron më poshtë autori rahimahullah. Nga këto tekste nxirren shumë prej dispozitave dhe normave të transakcioneve. Baza është se secila kontratë dhe secili transakcion është i saktë, përveç atyre që i ka përjashtuar shëriati. I ka lejuar transakcionet e administrimit, tregtin e pritjes dhe deponimit të mallit për në sezonin e vet, transakcionet e qiras, transakcionet e borgjeve dhe çdo gjë që hynë në emërtimin e tregtisë. Po. Do të thonë pranë këta ajete, siç u përmend dhe këtu ajetin e parafundit që kanë që e ka shkruar autori, ajeti i surës Bekare 282. Është ajeti më i gjatë, që quhet ajeti më i gjatë në Kur'an, në të cilin flitet në detaje për çështjet e borxhit dhe ose shitblerjes me pritje dhe rregullat dhe obligimet për shkrimin dhe dëshmitë e kështu me radhë. Do të thënë në të gjitha këto ajete, pra i përfitojmë këto rregulla që kanë të bëjnë me shitblerjen ose të gjitha format e transakcionit. Nga këto ajete dhe nga ajete tjera në librin e Allahut, do të thënë përmendim, përfitojmë
çështje të ndryshme që i ka përmendur këtu autori rahimahullah. Një e para që ka përmendur është se në të gjitha transaksionet janë të lejuara. Çdo gjë, çdo tregti ose punë, edhe shembuj që i ka dhënë, ka dhënë disa shembuj. Transaksionet e administrimit, ashtu e kam përkthyer, do të thënë si thuhet arabisht bej'ul idara, e ka quajt autori rahimahullah. Do të thënë tregtia ose shitblerja që është e pranishme. Si ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum. Do të thënë idara, kjo është tudiruna, do të thënë është transaksioni që administrohet në advent ose në të njëjtën kohë. Gjithashtu kjo tregtia e pritjes dhe deponimit të mallit për në sezonin e vet. Do të thënë ka mundësi lejohet, do të thënë që lejohet shitblerja që është e pranishme, që e merr mallin, e jep çmimin prezent më një herë. Do të thënë kjo shitblerje është e lejuar. Gjithashtu edhe lejohet kjo shitblerje duke e ruajtur mallin për kohën kur i vjen sezoni. Do të thënë ka mundësi që dikush të blejë në një sezon diçka që nuk kërkohet në atë sezon. Atëherë është çmimi më i vogël. Për shembull, nëse blen tesha dimrit gjatë verës, edhe i ruan ato, i deponon, që kur të vi dimri, t'i shes, atëre me fitim. Do më thënë edhe kjo lejohet. Gjithashtu ka thënë transakcionet e qiras, po ashtu, e qartë është nëse ble dikush mal për t'a dhënë me qira, ble për shembull makina për t'i dhënë me qira, për të hapur biznes, për të dhënë me qira, ose ble, ka mundësi edhe të blej kështu patun shmëri, banesa dhe shtëpi, për të dhënë me qira, ose mjetet ndryshme, ka tash në këtë kohë edhe veshmbathje që jepen me qira, dhe lëdoj mjetet, më thënë gjitha këto janë të lejuara. Transakcionet e borgjeve, edhe, du më thënë, transakcion me borgjë, është për qëllim. Më thënë, nëse dikush do të blerë një mall ose të shes me borxh. Domethënë edhe kjo është e lejuar. Dhe kjo në dy forma. Ka mundësi që blerësi e ka çmimin në këtë moment, kurse shitësi do ta ketë mallin për më vonë. Domethënë do ta ketë më vonë që t'ia japë. Kjo është e lejuar. Nëse për shembull shkon dikush të blejë një ta zonë, diçka prej fruteve të tokë, prej drithrave, për shembull, kur e kam bjellë. Mirë po, kushti është këtu që tjetë sasia e caktuar, edhe loji i caktuar i mandit, i përshkruar, dhe më thonë, shkon dikush edhe thotë, du të blej prej bujku, të shkon të bujku, edhe thotë, të blej grur, kur ta korrësh, dhe më thonë, kaq, për shembull, 1000 kg, me këto cilësi, me këto veti, dhe më thënë, t'i ketë e gruri, edhe në këtë datë, dhe më thënë, tjetë afati i caktum, loji edhe cilësia e caktuar, dhe sasia e caktuar. Dhe më thënë, edhe e blenë tani me çmim më të ullët, se sa është çmimi zakonisht atëherë, kur shitet. Edhe kjo, përmendin djetarët se ka dobi për të dy partë. Dhe më thënë, edhe ai bujku, ka dobi me marë paraprakisht, dhe më thënë, pasuri, që ti investoje në prodhimin e ati prodhimi që e banë, edhe blerësi ka dobi se du të amare me qmim më të lirë. Më thënë, ka ble që më heret, edhe kur të vi koha, du më thënë, trektar tjere blejnë me qmim më të lartë, kursaj e ka blejnë me qmim më të lirë, atëherë u ashet atyre trektarve në atë kohë me fitimin që e ka fituar. Gjithashtu edhe kundërta, do më thënë, nëse blerësi nuk e ka çmimin tani, kurse malli është i pranishëm. Për shembull, nëse do dikush me ble një makinë, e shet dikush makinën, për 10.000 euro, për shembull. Edhe vjen dikush edhe thotë, unë ta blej për 12.000 ose për 15.000, mirë po, t'i jap pas 2 vjetëve, ose pas një viti. Edhe kjo është halal.
Do thot kur është afati i caktuar edhe çmimi i caktuar. I sakt. Jo, do të thënë me paqartësi. Si thamë te prodhimet bujqësore, do shta ju kujtohet që kemi përmendur se nuk lejohet shiten pa u pa, që është e pjekur tamam, do të thënë ose do të bëhet e shëndosh. Ajo është për atë që është prezent. Do të thënë këto që e ke këtë grur për shemb, duke qenë një jeshil, e thotë këtë grur do ta blej me kaç, ajo këtu ka hapësirë për dëmtim dhe mashtrim, sepse nuk dihet se si do të përfundojë ai gruri. Mirpo nëse paraprakisht i ka janë marrë vesh që më dhon kaç grur me këto cilësi, atëherë më thënë lejohet. Jo për mallin konkret, pa ditë se si do t'i ketë cilësit, por për një mall që janë definu në përpikëmëri cilësit se si do t'jepin. Edhe e kundërta për pagesën, më thënë kur njeriu e jep mallin, ose shpin për shembull, këta e shohim të shtëpit, sidomos, për edhe të makinat, është e përhapur. Më thënë njerëzit nuk kanë në atë moment, edhe kërkojnë prej blerësit që ta ti prese, mirë po, kuptohet se me çmim më të lartë. Në këto dy raste, të dy palët fitojnë. Si thamë të rasti i parë, fiton ai bujku, për shembull, ose ka mundësi edhe prodhuesi në fabrikë, për shembull, edhe fabrika fiton, që e merr pasurin për mallin që do ta përgatitë më vonë, domethënë, fiton për të investuar në prodhimtari e kështu me radhë. Edhe në rastin tjetër ku blerësi nuk i ka në atë moment, fiton që e merr atë mall që i nevojitet ose e blen shtëpinë. Mirë po, dhe e di se do të ketë më vonë, për shembull, e ka parasysh se do t'i vije një pasuri ose do t'i vije rroga për shembull. Se ka mundësi ose me afat caktuar për shembull mas 2 vjetëve ose mas 3 vjetëve ta paguaj ose me këste të caktuara në çdo muaj nga kaç, domethënë derisa të plotësohen. Që u lehtësohet të dy palëve, këto janë të lejuara. Këto janë si shembuj, i ka dhënë, do të thënë me gjitha format e tregtisë. Çdo gjë që mund ta mendojmë si tregti është halal në Islam. Sepse në esencë çdo gjë në Islam është e lejuar, përveç ajo për cilën ka argument që është ndaluar. Dhe argumenti për këtë rregull, se kupton, kur flasim për rregullan fik ose rregullan sheriat, ato duhet të kenë ndonjë argument, se nuk ka mundësi me shpik rregull dikush prej njerëzve. Argumenti është që Allahu ka thënë wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba, do të thonë Allahu e ka bërë halal tregtin. Që do të thonë çdo tregti është halal. Dhe gjithashtu te ajetin tjetër që ka përmendur këtu autori, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Do të thonë Allahu është ai që ka krijuar për ju çdo gjë që ka në tokë. Do të thonë çdo gjë që është në tokë është halal, çdo ushqim, çdo veshmbathje, çdo tregti, do të thonë është halal. Përveç aty ku ka përjashtim, përveç çështjet ku në shariat ka argument se është haram, do të thënë kjo mënyrë, ose kjo ushqim është haram, ose kjo pije është haram, kjo veshje është haram, vetëm ato janë haram, përndryshe të tjerat janë halal. Dhe për ta shtu sqarimin, themi, si që thonë disa shujuh, nëse kundërshtohen dy veta për një tregti, është, njëni thotë është halal, tjetëri thotë nuk është halal kjo tregti, është ndaluar. Cili duhet me pru argument? Si më ndoni? Ai që pohon shka? Që është haram. Ai që thotë se është haram. Dhe më thënë, ai që thotë se është haram, ai duhet me pru argument. Ai që thotë se është halal, dhe më thënë, është në esencen. E kundërta, është për ibadetet, ju e dini këta, dhe më thënë se ibadet, nëse kundërshtohen dy veta, njëri thot nuk është ky ibadet i ligjshëm, tjetri thot është i ligjshëm, mirë është me bëu kët ibadet. Cili duhet me pru argument? Duhet me pru ai që thot se është mirë. Cili është argumenti për këtë rregull? Se tham rregullat, thot duhet me pas argument, nuk i nxjerrim nga mendja e dikujt. A di dikush? Ja, ja. Dhe ajo është për tregtin, për ibadetet. Në thëmë, çdo ibadet është ndalum. Duhet me pas argument për ibadet. A ka thënë pejgamberi... Kusil në fejmë, diçka që... Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, men amila amelen, lejse alejhi emruna, fe hua rad.
Do të thonë kush bën një vepër që nuk është sipas urdhrit ton, është i refuzuar. Që do të thonë nuk lejohet asnjë ibadet pa urdhër, pa urdhër. Pra prandaj kush thot këtë ibadet është mirë me bë, duhet të më thonë ku është urdhri në Kur'an ose në Sunet. Përndryshe është i refuzuar. Mirë, do të thonë te tregtia, tregtia pra secila tregti ose secili lloj tregtisë është halal. Përveç si ka thonë i ka lejuar po. Përveç atyre që i ka përjashtuar shëriati, përveç ato tregti që bëjnë përjashtim, pra prej rregullës përgjithshme. Dhe përjashtim bëjnë tregtit që kanë argument, do të thonë se janë të ndaluara. Nga këto argumente dietart i kanë sqaruar, do të thonë kushtet e tregtisë halal. Do të thonë që një tregti të jetë halal, duhet të jetë larg prej atyre argumenteve që ndalojnë tregtin. Do të thonë atëherë themi, nëse i plotëson tregtia këto kushte, atëherë ajo është halal. Cilat janë ato kushte? E kemi përmendur te Umdatul Ahkam, besoj. Do shta dikush i ka mbajtur mend ose i ka shkruar. I pjekur. Kush? Personi. Po, kjo është një prej kushteve. Kushti i parë është që tjetë me pajtimin e të dy palve. Më thënë, si ka thënë Allahu, illa në tekune të gjaratën, anë të radhin minkum. Më thënë, këtu përmen ajetit, vetëm nëse është tregti me pajtimin e të dy palve. Vetëm nëse është tregti me pajtimin e të dy palve. Përndryshe që detyrohet dikush të shese diçka ose të bleje diçka, kjo, nëse detyrohet, do të thonë ajo tregti është haram dhe është e pavlefshme. Përveç nëse ka dhe një borx që duhet, do të thonë ka nëse e ka obligim. Për shembull, nëse dikush ka borxhe që duhet ti lajë, ti plotësoj, mirë po nuk do. Ka, do të thonë ka mall, nuk ka pare, dhe të dhe thotë së mund të paguj, atëre ka mundësi me detyru kadija, dhe më thënë gjykatësi, e detyron të shese, diçka, edhe ti marë ato që për tala borxin. Dhe më thënë, këtu, këj person shet edhe pse nuk është i knaqër, dhe më thënë, detyrohet që ta shese. Për ndryshe, jashtë kësaj, dhe më thënë, që fëse njëri u nuk i ka borxë as kujtë, ose nuk ka dhe një detyru, ky borxhi nuk do të thonë vetëm çka i ka marr borxhi dikujt. Edhe ka borxh për ta marrë familjen për shembull. Edhe nuk shpenzon, nuk e shet mallin do me rujt, edhe familja vujn për ushqim për shembull. Atëherë ka mundësi gjykatësi ta detyrojë që të shese diçka dhe ta plotësojë atë që e ka borxh. Përndryshe jashtë kësaj, domethënë, mund të bëhet vetëm me pajtimin e të dy palëve. Askush as nuk mund të detyrohet të blej diçka, as nuk mund detyrohet askush të tashese atë që e ka. Kushti i dytë është që të dy palët e shitblerjes të jenë, do të thonë, që kanë të lejuar manipulimin me pasuri. Do të thonë lejohet të punojnë me pasurinë. Edhe kush është ai që lejohet me punu me pasuri? Është i rrituri, i mençur dhe i pjekur. Në kjo është, pra që është me mos, do më thënë, mbi moshën e pubertetit, atëheri lejohet që të shesë ose të bleje, dhe tjetë i menqur, mësit i qmendur, edhe tjetë rashid, thuet, pra shqipë mund të përkëthim që i pjekur, mësit me ndjelejt, që e mashtrojnë njerëzit, do më thënë, sa atëheri nuk i lejohet, do më thënë, manipulimi me pasurin, pra ndaj, shitblerja ti nuk është e pranuar. Se, ka thënë Allahu, wala tu sufeha e emualekum, e leti gjallë Allahu lekum qiamen. Më thënë, mos vajepni me ndjeletve pasurit tuaja. Qështja e tretë është që, ose kushti i tretë, dhe thëtë, tjetë ajo që shitet dhe qmimi i saj, tjenë halal të përdoren. Më thënë, mali dhe qmimi, tjenë, lëndë që janë halal të përdoren.
Besoj është e qartë, ëh? Do thënë nuk lejohet shitblerja me lëndë që janë të ndaluara në Islam. Do thënë nuk lejohet shitja ose shitja, do thënë e alkoolit për shembull si mall, ose me dhon alkoolin si çmim për të blej diçka. Do thotë në të dy anët, alkooli ose droga ose cigaret ose mishi derrit ose do thënë gjëra që janë të ndaluara ose idhujt për shembull, ose kryqi, do thënë ka musliman në për ikonat po idhujt, në për këto argjentarite kështu ka, do thënë edhe format të cilat janë të ndaluara. Se ka thonë për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe idha harrame ala kaumin ekle shejin, harrame alejhim themenehu. Dhe më thënë Allahu, kur vandalon një gjë, një populli, vandalon një gjë që ta hanë, vandalon edhe ta marrin çmimin e saj. Dhe më thënë që ta shesin edhe të përfitojnë prej çmimit që e kanë fituar. Kushti i katërt është që këtë blerjen ose shitjen ta kryej pronari i mallit. Do të thënë ai që është pronar ose ai të cilin e ka autorizuar që të shes ose të blej për ta. Pra nuk ka mundësi me shit mallin e tjetër kujt. Do thotë kjo është haram. Kurse pronari i mallit ose i autorizuari për shitjen ose për blerjen është, atëherë, dhe më dhënë kjo është prej kushteve të shitblerjes lejuar. Kushti i pestë, që malli që shitet, të ketë mundësi një ai pranari që ta dorëzoj, ose shitësi, të ketë mundësi ta dorëzoj. Dhe më dhënë nuk lejohet shitja, për shembull e një malli të humbur. Me thonë, më ka humbë kjo mall, ose më ka humbë një qafore arit, e nëse e gjenë të ashes për kaq, kjo nuk lejohet. Edhe e kundërta, me thonë, dikush më kanë humbë mu 5.000 euro, edhe shit ma këtë malë, dhe më thonë, edhe gjeja të, nëse i gjenë, dhe më thonë, duhet mali dhe çmimi, tjetë mundësia që ta dorëzoj njëri ju. Për ndryshe, mirë, këta e përmendin si kusht në veti, dhe më thonë, kushti i pestë që mali tjetë diçka që mund të dorëzoj, ai shitësi. Edhe kushti i gjashtë, dhe thëtë, këtë çmimi, dhe më thënë tjetë që mund të dorëzoj. Ose kushti i gjashtë është, dhe thëtë që tjetë, mali tjetë i njohur për shitësin dhe për blerësin. Dhe më thënë, tjetë, mos jetë i panjohur. Nuk lejohet shitja e diçka që nuk është e njohur, dhe shumë prej tregtive që janë të përhapur atë njerëzit janë prej që i mungon ky kusht. Do të thonë që shet për shembull çka gjen, do të thonë në këtë paketë për shembull, ose çka ka në këtë kontener, kështu pa e ditë mrenda çka ka. Do thotë kjo nuk lejohet në këtë mënyrë, sepse këtu ka mashtrim edhe ka dëmtim. Prandaj duhet, ndoshta, wallahu a'lem, ndoshta, Allahu a'lem, hynë në këtë ndales kjo, ose në këtë bazë janë bazuar ata djetarë që e ndalojnë tregtimin me kriptovaluta, sepse ata janë diçka që është pa njohur, dhe më thënë nuk është diçka që mund të dihet ose të përshkruhet sa është e madhe, çfarë ngjyre ka, kështu më radhe, është diçka si ajër, si i thëmë, nuk ka asni gjendje konkrete. Po ashtu, kushti i shtatë, dhe më thënë që ajo që pagesa, dhe më thënë, tjetë e njohur, gjithashtu, jo me thënë, përshëmë dikush ta blej këtë makinën me sa pare kam gjepë. Dhe thëtë, ajo është e ndaluar. Ose me thënë, gjithë konton që e kam në bankë, ta transferoj, me ma dhënë këtë madhë, kështu, dhe më thënë, këto janë të ndaluara, që janë hapsir për manipulim dhe për dëmtim. Po.
Atë edhe pak. Lecun. Të gjitha kontratat lidhen dhe bëhen të vlefshme me atë që nënkupton kontratën, qoftë ajo fjalë ose vepër, nga se Allahu i ka lejuar në përgjithësi dhe nuk i ka kufizuar me fjalë të caktuara. Kështu, kontrata lidhet dhe bëhet e vlefshme me çdo gjë që njerëzit e llogarisin si shitberje, tregti ose transaksion. Këto do thotë ka fjalë me të cilat kuptohet kontrata, por nuk ka të caktuar në shariat, që vetëm me këtë fjalë arrihet shitblerja ose kështu. Mund të bëhet edhe me fjalë, me çdo lloj fjale që nënkupton shitblerje, edhe me çdo lloj vepre, edhe pa fjalë. Do të thënë fjalë, nëse bëhet me fjalë, i thuhet asaj ofertë dhe pranim. Do të thënë, nëse dikush thot tashes këta, edhe ai thot ta blej ose e pranova, ose e kundërta ta blej këtë mall, dhe ai thot tashita ose e pranoj ta blesh me këtë çmim. Kjo është tregti që lidhet me fjalë. Gjithashtu edhe me vepër, pa thonë fjalë, edhe kjo është shumica e tregtive që ndodhin sot, sepse të gjithë jemi tregtarë. Do të thonë në kohën tonë të gjithë jemi tregtarë. Do të thonë shkon njeriu në shitore ose market ose kështu, edhe vetë e zgjedh mallin, edhe çmimet janë të shkruara, edhe shkon atje te ato të autorizuarit për shitje, edhe vetëm ja jep e bën pagesën edhe nuk e flasin asnjë fjalë, do të thonë edhe kjo është që nënkupton tregti, edhe është e saktë. Edhe kjo është, do të thonë, kanë thënë dietarët se nuk ka tregtia do një fjalë ose do një formë të caktuar të fjalëve ose të veprave, sepse Allahu ka thënë përgjithësi, ahallallahu al-bay'a wa ahallallahu al-bay'a. Do të thonë Allahu e ka lejuar tregtin me të gjitha këto forma. Po. Obligohet përmbushja dhe plotësimi të gjitha marrëveshjeve dhe kushteve në secilën kontratë, përveç asaj që e ka përjashtuar shariati, siç janë kontratat dhe kushtet që lejojnë një haram ose ndalojnë një halal, zgjedhja që jepet palëve përderisa nuk janë ndarë, anulimi në rast të ndonjë tëmete, përjashtimet për të cilat merren vesh palët, ajo që në esencë nuk është e detyrueshme e të ngjashme. Po, do të thonë përmbushja e marrëveshjeve është obligim. Allahu ka thënë, pra këtu ishte ajeti i parë që u përmend, ja e juha lëdhina amenu, eufu bil uqud, ojë që keni besuar, plëtsoni marrëveshjet. Më thënë, ato kushte për cilat janë marrëvesh të dy partë, e kanë obligim të dy partë që ti plëtsojnë. Mirë po edhe prej kësaj ka përjashtim. Dë thëtë, në qëfë se ka ndë një kusht i cili është haram, do të thënë, gjatë kësaj marrëveshjes shitblerjes, ka ndonjë kusht që ka haram, që e bën haramin halal, për shembull, ose halalin haram. Se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el mu'minuna ala shurutihim, do të thënë, besimtarët i qëndrojnë kushteve të tyre. Besimtarët e kanë obligim të i plotësojnë kushtet që i kanë pranuar dhe për cilat janë marrëvesh, illa shartan e halla haramen au harrama halalen. Do të thënë përveç ndonjë kushti që e ka bërë halalin haram ose haramin halal. Do thënë nëse ka aty ndonjë kusht që është i ndaluar, do thotë, atëherë nuk është obligim të plotësohet. Tjetra, gjithashtu ajo që ka përjashtim prej kësaj, do thënë ka mundësi të merret vesh, mirë po nuk e ka detyrë ta plotësoj. Është i thuhet khiyarul majlis, do thënë zgjedhja e takimit shitblerjes. Më thënë, janë dy veta në një vend, edhe merën vesh për një shitblerje dhe përfundohet. Më thënë, diku së thotë, tashes këtë mal, me këtë çmim, a i tjetëri thotë, e pranoj, ose e blej, për këtë çmim. Ka mundësi edhe ti të androjnë, më thënë, ja jep malin edhe ja jep aj çmimin, por përderi sa nuk janë nda, më thënë, kanë të drejtë ta anulojnë, se cili ka drejtë ta anulojë. Pa unda, mund bëhet pishman, thot jo, nuk du me ble dhe e këthen. Më dhënë këtu, nuk e ka obligim të aplëcoj atë për cilën është marvesh. Deri sa të ndahën, si ka thonë për nga meri sallallahu në sërëm, elbej i ani, bil khijari ma lem jetë fer raka. Dhe më thënë, dy shitblerësit, si më thënë,
janë kanë zgjedhje derisa të ndahen. Pastaj ka anulim në rast të ndonjë tmete. Do të thonë se e merr mallin, edhe pastaj shën ndonjë tmet për cilën nuk të ka informuar shitësi, atëherë nuk e ka detyrë, do të thonë që ti përmbahet kushteve tjera. Ka mundësi ta kthejë edhe ta ti kthehet i gjithë çmimi. Po ashtu për jashtimet për cilat janë marrë vesh palët, do të thonë edhe pas shitjes, do të thonë ka mundësi të kenë ndonjë kusht që nuk është prej këtyre kushteve të ndaluara. Do të thonë atëherë natë për jashtim, do të thonë përveç nëse prishet, ose si është kjo edhe si thuhet garanca, do të thonë te prodhimet. Do të thonë rreth 2 vjetëve person ka drejt edhe me këtë. Ajo është marrveshje. Atëherë aty hiqen, do të thonë disa prej detyrimeve për përmbushjen e kushteve të marrveshjes. Gjithashtu edhe një marrveshje që në esencë nuk është e detyrueshme. Edhe si për shembull, autorizimi për shitblerje. Nëse dikush e autorizon dikën që të shese ose të bleje për ta, kjo është prej marrveshjeve që nuk janë obligim. Do të thonë ai mund t'i qëndrojë sa do t'i qëndrojë, edhe në momentin që vendos, për shembull ai që ka autorizu, thotë nuk jam i autorizuar im, ose edhe ai tjetri gjithashtu mund ta anuloj autorizimin edhe mos e vazhdoi. Do të thonë kjo vetë kjo marrveshje ose kjo shitblerje në veti është si thuhet vullnetare, nuk është obligative. Do të thonë veti nuk është obligative. Prandaj ajo që në esencë nuk është e detyrueshme dhe të ngjashme, do të thonë marrveshjet të tjera, do të thonë që kanë të bëjnë këtë kuptim, pra aty përjashtohet ky obligimi për përmbushjen e marrveshjeve. Përndryshe muslimani ka obligim atë për cilën është marrë vesh, pra el mu'minune ala shurutihim. Pra besimtarët duhet t'i qëndrojnë kushteve të tyre deri në fund. Përveç me këto përjashtime që u përmendin. Edhe këtë paragraf. Ai që punon diçka prej këtyre transakcioneve të lejuara nuk është i qortuar, nëse kjo punë nuk e largon nga përmendja e obliguar e Allahut, siç është namazi e tjerë. Nëse tregtia dhe punët e lejuara e largojnë njeriu nga këto obligime, atëherë ajo është e ndaluar dhe njeriu i tillë është i humbur. Pra duhet ta kuptojmë këtë se tregtia dhe puna për fitim në dunjë janë të lejuara. Edhe ai që angazhohet me punë, punon për shembull ose bën tregti, nuk është i qortuar. Nuk i thuhet se nuk ka bërë diçka gabim në fe. Përderisa tregtia e tij dhe puna e tij është me këto kushte për të cilat po flasim. Domethënë që nuk është haram, nuk e bën haramin halal ose nuk shkel diçka prej rregullave që i ka caktuar Allahu. Domethënë ai është i lirë të punojë sa doj, nuk i thuhet, domethënë nuk është i qortuar asnjëherë. Përveç nëse kjo tregti ose kjo punë e cila është halal me të gjitha kushtet, nuk e ndalon prej një obligimi tjetër që e ka bërë obligim Allahu. Do të thonë për shkak të tregtisë nuk e fal namazin ose për shkak të punës nuk e fal namazin ose tjera detyra që ja ka bërë Allahu subhanahu wa taala. Atëherë është i qortuar. Do të thonë këtë duhet ta kuptojmë me që shumë flasin njerëzit në këtë temë edhe mendojnë se i mbyllim gjitha rrugët, kjo nuk është e vërtet. Pra njerëzit janë të lirë të fitojnë, të punojnë, të tregtojnë edhe me gjitha format e tregtisë, përderisa nuk bëjnë diçka që është ndaluar në shariat, dhe përderisa kjo nuk i largon prej obligimeve fetare, që ja ka bërë obligim Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra këtu ka përmendur disa ajete për këtë kuptim, autori rahimahullah, ka thonë, këto për shembull, la të kulu e muale kum bejnë e kum bilbatil, dhe më thënë mëse e hani pasurin e njëri tjetërit me të kotën, pra me mashtrime, kështu më radhme, me ndë një form të tregtis që është haram, gjithashtu, la të kulu riba, mëse e hani kamatën, edhe për këtë dhe të flasim më vonë, insha Allah, për qështin e kamatës, dhe Allahu ka thonë, ja e juhel,
ja ejuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. O ju që keni besuar, mos ju pengoj pasuria dhe mos ju largoj pasuria dhe fëmijët nga përmendja Allahut. Më thënë e përmendja që është obligim, që është namazi. Gjithashtu ka thënë Allahu për këta besimtarë që i ka lëvduar, rijalun, la tulhihim tijaratun, wala bej'un an dhikrillah. Më thënë, ata janë burra që tregtia dhe shitblerja nuk i pengojnë prej përmendjes Allahut. Nuk ka pengojnë, dhe më thënë, përmendjen e Allahut. Edhe gjithashtu ka thënë, ja ju helledhina amenu, idha nudia lis salati min njomi l'gjumua, fes'au ila dhikrillahi wa dharul bej'. Dhe të ojë që kini besuar, kur të thirët për namaz në ditën e gjuma, nëzitoni për ta përmendur Allahun dhe braktiseni shqitblerjen. Më thënë, prandaj, jashtë këtyre, jashtë kryerjes e namazit, më thënë, njeri u sado që merët me trekti ose me pun dunjas, nuk është i qërtuar për dirisa të janë halal. Wallahu a'lem, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabijina Muhammed, سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.